Ndërshapani Policia Financiare gjatë ditës sot më ka njoftuar se ka ngritur një kallëzim penal për ju në lidhje me një keqpërdërim afro mbi 11 milion denar, ku ju keni lëshuar parat një kompanie edhe pse komisioni ka vendosur që ajo të mos jetë pjesë të nderimit. Kështu ishte pak a shumë ajo, me sa ritëm ta lexojmë se u bë publike pak para se marrën këtu. Po e vërtet është edhe unë e lexova duke ardhur rrugës Skëndej, që Policia Financiare pas ka dorëzuar kallëzim penal ndaj meje. Para një muaj kam qenë i thirrur në prokurori për të njëjtin rast, edhe kam shqyrtuar dokumentacionin për cila është pjesa e akuzës. Realisht Policia Financiare nuk ka bazë dhe nuk ka shqyrtuar të gjithë procedurën, të ligjit për furnizime publike dhe ligjit për procedurë të përgjithshme administrative. Dhe në rastin më pak, kryetari i komunës që mund të përzihet apo të vendosë në vendimet e komisionit. Kemi një vendim të komisionit të shkallës së parë dhe ai komision ka vendosur ndryshe nga komisioni i shkallës dytë, ku në rastin konkret komisioni i shkallës dytë nuk i ka përmbajtur afatet të cilët parashihen në ligj. Janë thirrur vetëm në nenin 157 paragrafi 1, sa mund të lexoj gjatë rrugës, kurse nuk ka marrë parasysh nenin 167, ku nga dita e kompletimit në afat prej 15 ditëve, komisioni i shkallës dytë duhet të vendosë. Nuk ka marrë parasysh urgjent, dokumentin zyrtar që është drejtuar në mënyrë urgjente, që në afat prej 5 ditëve, nëse nuk vendosën, do të mirët si përbazë, që dakordohen me atë. Unë besoj që më tepër është politike sa diçka konkrete, dhe për të pasur vepër do të ketë dikën që kemi dëmtuar. Në rastin konkret nuk është dëmtuar asgjë, dhe ofertuesi më i lirë ka marrë tenderin dhe gjithçka është sipas ligjit dhe procedurës.